Një lojë e fortë lobimesh, përzierje e interesash biznesi dhe dyshime për implikime agjenturash. Arrestimi i një ish agenti të rëndësishëm të FBI ka trazuar ujërat në politikën shqiptare në ndyshimet e influencave të mundshme ruse. Ndërmjetësit shqiptar dhe lidhjet e shumëfishta të tyre në politik dhe biznes. Interesat ekonomike të rrethit agentit të prangosur në tendera dhe fijet e bizneseve ruse. Si influencohet Shqipëria nga dosja McGonigal dhe çfarë pritet nga procesi i famshëm. Në vitin 2018, Partia Demokratike e Shqipërisë dhe kryetari i saj Lulzim Basha u vunë në shënjestër, si të dyshuar të lidhur me një histori lobimi rus. Çështja doli në dritë kur u bë publik një vlerësim i deklasifikuar i inteligjencës amerikane. Dokumenti zbulonte se Rusia kishte tentuar të blinte 10 parti politike nga vende të ndryshme të botës. Më konkretisht, bëhet fjalë se duke filluar nga viti 2014, Rusia kishte dhënë fshehura mbi $300 milion për parti politike dhe kandidat për 24 vende të botës. Në këtë listë figuronte edhe Partia Demokratike e Shqipërisë, të cilës Kremlini dyshoi se i dha $500.000 nëpërmjet kompanive fantazëm. Gjithçka ka ndodhur në vitin 2017, viti i cili përkon edhe me hetimet që u hapën aso kohë në Shqipëri ndaj Partisë Demokratike. Hetimet nisën në deklarimet e kompanisë Nick Muzin, e cila raportonte se ka marrë nga PD mijëra dollar. Dyshimet u shtuan pasi vetë Partia Demokratike, në raportin financiar të dorëzuar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 25 qershorit 2017, nuk rezulton të ketë bërë asnjë pagesë të tillë. Sot, dyshimet për interferencë ruse janë kthyer fuqishëm. Arrestimi i ish zyrtarit të lartë të FBI-s, Charles McGonigal, në fillim të janarit në aeroportin JFK të New Yorkut, do të trazonte keqas dhe ujërat e politikës në Shqipëri. Ai është një nga zyrtarët e parë të lartë që vihet nën akuzë në të gjithë historinë e FBI-s. Ish kolegët e tij e kanë arrestuar nën dyshimet se është korruptuar nga kompani ruse të sanksionuara nga Shtetet e Bashkuara për lidhje me Kremlinin. Ndaj shefit të zyrës së kundër zbulimit të FBI-s, i cili kishte dalë në pension në vitin 2018, janë ngritur 2 akt akuza të veçanta. Njëra në New York dhe një në Washington DC. Në New York, McGonigal akuzohet se ka marrë para nga një bashkëpunëtor i oligarkut rus, Oleg Deripaska, i cili është sanksionuar nga SBA që në vitin 2018. Dyshohet se ish agenti ka marrë para, me qëllim heqjen e emrit të oligarkut rus nga lista e bizneseve të sanksionuara. Kjo akuzë nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë, përpos akuzave politike sot. Mbase pjesa Deripaskës lidhet vetëm me përfshirjen dhe me mënyrën se si ka vepruar zoti McGonigal, mendoj unë. Pra nuk lidhet me pjesën shqiptare dhe me pjesën e zotit Neza apo zotit Duçka. Ti je i pastër edhe ta bësh pjesë veten tënde, vendin tënd, kombin tënd, pa absolutisht një shkak. FBI-ja e ka hetuar faktikisht të çështje dhe hetim do të thotë që e ka dërguar akuzën në gjyq. Dhe kur ndërtohet akuza, aty në akuzë ka vetëm një person që është i pandehur dhe ai është kryezbuluesi i FBI-s. Shpesh, akt akuza e parë ngritur në New York, qëllimisht ngatrohet me të dytën të ngritur në Washington, ku përmenden emrat të disa shqiptarëve. Sipas kësaj akt akuze, McGonigal dyshohet se ka përfituar shumë parash nga një shqiptar. Po ashtu, ati janë paguar shpenzimet për udhëtime në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Sipas akt akuzës, McGonigal ka marrë $225.000 pagesa sekrete nga një ish agent i inteligjencës shqiptare. Fjala është për shtetasin Agron Neza nga Tropoja.
Dikur ai ka qenë agenti i shërbimit sekret shqiptar. Një personazh që publikisht ka pranuar afrimitetin me të ndjerin Azem Hajdari dhe ish kryeministrin Sali Berisha. Unë nuk e njoh atë person. Kam njoft të tjerë, po jo atë. Në fakt, Vedneza e nxori zbuluar Berishën, teksa publikoi foto të vjetra krati. Neza është nga një familje e shkëlqyer, familje jashtëzakonisht e mirë, e Tropojës. Por ka qenë mik i ngushtë dhe mbështetësi kryesor i Azem Hajdarit, agroni. Përjedhoi dhe i Sali Berishës. Sali Berisha ka njohur jashtëzakonisht mirë agron Nezën. Me rënien e sistemit komunist, Neza u shkput nga shërbimet inteligjente dhe u afrua pranë Azem Hajdarit. Ka dëshmi që thonë se shpesher, Neza i prezantoi si agenti i FBI. Nuk dihet nëse ai ka qenë ndonjëherë bashkëpunëtor zyrtar i kësaj agjencie, apo i referoi lidhjeve, siç ishte ajo me agentin Charles McGonigal. Janë probleme që shërbimi informativ i Shqipërisë duhet i hetojë edhe tashmë, se nuk është vonë që kush e hodhi agron Nezën, që e arratisi në Shqipëria dhe hodhi në Serbi. Ai ishte me të vërtet në sigurimin e shtetit punonte atëre. Njohjet e Nezës mes krerëve të politikës janë të shumëfishta. Nëse Sali Berisha e mohon, aleati i tij Ilir Meta e ka pranuar njohjen me agron Nezën. Kreu i Partisë së Lirisë ka deklaruar se ka njohur përmes të vllajit, të ndjerit Agim Nezaj. Kjo është një frikë që mund të Agimi mbahet mend si një intelektual gazetar, pedagog i njohur dhe zëdhënës në disa dikastere gjatë qeverisjes së Berishës. frikësohet zotit Ilir Meta. Në këtë foto që shihni, agron Nezaj shfaqet pranë Ilir Metës në kohën kur ai ishte president. Fotoja ku ata shfaqen së bashku i përket muajit maj të vitit 2022, pas ceremonisë së dekorimit të vllajit të tij, gazetarit të njohur Agimit. I ndjeri Agim Nezaj mbahet mend edhe si këshilltar për mediat i Josefina Topallit, gjatë kohës kur ajo drejtonte kuvendin. Por le t'i kthehemi temës sonë dhe të sqarojmë udhëtimet në Shqipëri të McGonigal dhe agron Nezajt. Agenti i arrestuar ka takuar në Tiranë kryeministrin Edi Rama. Ky ka qenë një fakt i njohur publik dhe vetë shefi i qeverisë e ka pranuar para se McGonigal të arrestohej. Shefi i kundër terrorit i FBI-s ka qenë dhe është miku im, nuk diskutohet. Takimi thuhet se është ndërmjetësuar nga një personazh i njohur në qarqet lobuese. Fjala është për ish-zëvendës ministrin e energjisë Dorian Dushka. Ky i fundit, kushëri i afërt i kreut të Partisë së Lirisë, Ilir Meta, dhe ishte pikërisht ky i fundit që e bëri pjesë të kabinetit qeveritar gjatë periudhës së koalicionit në vitet 2013-2017. Ashtu siç edhe sqarohet në aktakuz, Dushka kishte punuar si këshilltar i jashtëm i Ramës. Ka qenë zëvendës ministër i energjetikës, mos gabon, po i energjetikës në koalicionin e vitit 2013 dhe pastaj për një farë kohe ka punuar pranë meje pa pagesë. Në aktakuzën publike, Dorian Dushka citohet si personi B. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta është distancuar sot nga Dushka, edhe pse ishte ai që e bëri pjesë të kabinetit Rama 1. Më jashpër ka qenë aleati i Metës, Sali Berisha. Kam shumë të dhëna për te, po, dhe ai përbën një figurë nga më të errëtat të mafjes ndërkombëtare. Mbase ish kryeministri nuk ka qenë informuar, por më herët, djali i tij Shkëlzeni është fotografuar në udhëtime jashtë vendit pikërisht me Dushkën. Për këtë raport është folur shpesh në të shkuarën. Por pas publikimit të fotos, Shkëlzen Berisha është detyruar të reagojë duke i qëndruar tezës se Dushka ju lut për një foto dhe se ata u gjendën fare rastësisht pranë njëri tjetrit në avion. Personi B ishte një shtetas shqiptar i punësuar nga një konglomerat energjetik kinez. Personi B vepronte si këshilltar informal i kryeministrit të Shqipërisë dhe ka qenë një ish zyrtar i lartë i qeverisë shqiptare. Lidhur me këtë detaj nga dosja e FBI, ekziston edhe kjo foto që sqaron më mirë situatën. Në tryez shfaqen Ilir Meta, agron Neza, Dorian Dushka, ish agent i FBI dhe miku i McGonigal Mark Rosini, biznesmeni kinez Patrico dhe njerëzit e tij. Fotoja i përket vitit 2013, sapo Meta kishte lidhur aleancën me Ramën.
Kjo foto me mikun e afër dhe ortakat e McGonigal nxjerr zbuluar kreun e Partisë së Lirisë, që sot e ka kthyer në kaos çështjen e lobimit. Personi A, një shqiptar i naturalizuar i lindur në Shqipëri dhe i cili banonte në New Jersey, ka qenë dekada më parë punonjës i një agjencie të inteligjencës shqiptare. Deri sot, ndaj Agronezës, i përmendur si personi A, nuk ka asnjë akuzë nga autoritetet amerikane. Ai përmendet vetëm si personi që i ka paguar agjendit të FBI-s $225,000, para që ish agenti nuk i ka deklaruar fillimisht. Në dëshmi, ai ka thënë më pas se parat ishin në formë borxhi. Më 5 shtator 2017, ish zyrtari i FBI-s dorëzoi një formular për udhëtimet e ardhshme jo zyrtare në Shqipëri, por nuk deklaroi se do të shoqërohej nga Agroneza. Nuk deklaroi se përveç Shqipërisë do të udhëtonte edhe në Kosovë. Më 7 shtator 2017, McGonigal udhëtoi me avion i shoqëruar nga Agroneza nga Shtetet e Bashkuara në Shqipëri. Më 9 shtator 2017, McGonigal është takuar me kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, një takim që u ndërmjetësua nga këshilltari i Ramës, Dorian Duçka. Përfshirjet e qeverisë shqiptare që gjithashtu përmendet tekstualisht që është përfshirë dhe persona të tjerë të cilët ata nuk e mbyllin vetëm me kryeministrin, përbën një fakt mendoj politikisht mjaft të rënd për Shqipërinë, por dhe në aspektin ligjor sepse interesi kryesor i gjitha akuzës mendoj lidhet me zyrtarët e saj. Sipas aktakuzës, zyrtari i FBI-s ju ka thënë prokurorëve se ka lobuar që Edi Rama të mos jap licencë për zbulim nafte një kompani guas që ka fije lidhse me Rusinë. Lobimi në një kohë kur agenti ka qenë ende në punë, konsiderohet konflikti interesi. Me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama janë prezantuar diku në vjeshtën e vitit 2017 nëpërmjet mikut tim Charles McGonigal, ish drejtori i zyrës së kundërspionazhit të FBI-s për New York, në ndërtesën e zyrës së kryeministrit, takim që zgjati ndoshta më pak se 2 minuta. Pas këtij takimi jam takuar dhe disa herë të tjera dhe në këto takime ka pasur edhe njerëz të tjerë. Nuk mund të them që kryeministri i Shqipërisë është miku im e as unë miku i tij përveç se një i njohur. Asnjëherë me kryeministrin Rama nuk kam biseduar çështje biznesi dhe as parash. E gjithashtu mund të them të njëjtën gjë edhe për stafin e tij, me të cilën mund të njihem siç njoh edhe Kamish, edhe TPD, PR, PSD, PL e të tjera parti në Shqipëri. Ata lidhjet më të ngushta e kam patur me Berishën dhe unë besoj atë që thotë Edi Rama që ma prezantoi me Kanigal Agronezën në zyrën time. Më tha që ky është, domethënë, njeriu im, e keni shqiptarë e tjera me radhë, aty e kam njohur. Çështja është a janë marrëdhënie zyrtare apo janë marrëdhënie jo zyrtare, sepse pas janë marrëdhënieve zyrtare me drejtues lart FBI-s, mendoj që është diçka pozitive. Në momentin që takimet të cilat janë bërë midis kryeministrit të Shqipërisë dhe McGonigal tregojnë që janë takime jo zyrtare, pra janë takime të cilat janë bërë në mënyrë të fshehtë. Është një procedurë që Dalja e kësaj dosje ka shkaktuar një sturi të vërtetë në Shqipëri, duke akuzuar kryeministrin se qëndron pas lobimit. Me mbroma, faleminderit që jeni në Top Story, është kënaqësi. Në një intervistë për Top Channel, kryeministri Rama ka deklaruar se nuk ka të bëjë fare me këtë çështje dhe se akuzat që po ngrihen ndaj tij janë të pabaza dhe dashakeqëse nga opozita. Ish zyrtari i lartë të FBI-s, unë e kam takuar me kërkesën e tij. Ai ka ardhur së bashku me një qytetar shqiptaro-amerikan, të cilin ma ka prezantuar si mikun e tij. Me mua nuk është folur kurrë në asnjë nga takimet për asnjë lloj përfitimi apo për asnjë lloj biznesi. Një tjetër situatë që flitet në dosjen ndaj McGonigal është edhe takimi me një politikan dhe biznesmen shqiptar, i cili ka kërkuar që FBI-ja tetoi një tentativë të dyshuar për të vrarë atë. Takimi është zhvilluar në shtator 2017 dhe është ndërmjetësuar sërish nga Agroneza. McGonigal po ashtu ka udhëtuar me makinë nga Shqipëria për në Kosovë, ku takohej me një politikan nga Kosova. Gjatë çdo udhëtimi, ai ka qenë i shoqëruar nga Agroneza, që ka mbuluar edhe shpenzimet. Një ndër akuzat është se zyrtari i lartë i FBI-s ka përfituar para nga shqiptaro-amerikani Agroneza dhe nuk i ka deklaruar. Referuar akt akuzës në gusht të vitit 2017, McGonigal u takua me Nezën dhe pyeti nëse mund t'i siguronte para atij. Në 5 tetor 2017, jashtë një restoranti,
Në një makinë të parkuar në New York City, McGonigal mori afërsisht $80,000 në kesh nga personi A. Në vjeshtën e vitit 2017, në rezidencën e personit A në New Jersey, i pandeuri McGonigal, 2 herë të tjera, ka marrë para të thata nga personi A në shuma afërsisht $80,000 dhe $65,000. Mbi bazën e kësaj pike, sot ngrihen dyshime se paratë janë paguar për të nisur një hetim ndaj një lobuesi të lidhur me rusët. Pra këtu bëhet lidhja me hetimin e famshëm ndaj Nick Muzin, personit që dyshohet se u pagua me para ruse në vitin 2017 për të lobuar për Partinë Demokratike të drejtuar aso kohë nga Lulzim Basha. Në fakt, nëse lexohet e plot akt akuza dhe deklarimet paraprake, ndërmjetësuesi i takimit me McGonigal nuk është Agroneza, por është Dorian Duchka. Po ashtu, veç takimit të deklaruar, nuk dalin të dhëna të tjera për takime të mëhershme mes Ramës dhe Nezës. Por nëse i kthehemi historisë së Muzin, kuptojnë se hetimi aso kohe nuk ka nisur si pasojë e lobimit. Vetë lobuesi Muzin depozitoi në Departamentin e Drejtësisë deklaratat dhe kontratën që kishte me Partinë Demokratike. Pra indicjet ishin nga vetë deklaratat e Muzin për të nisur një hetim për parat ruse. Çështja po bën zhurmë edhe për një detaj që përmendet në akt akuz. Më 17 nëntor 2017, McGonigal, së bashku me një prokuror të Departamentit të Shtetit, udhtoi drejt Austrisë, ku intervistoi biznesmenin dhe politikanin shqiptar që kishte kërkuar hetim për tentativën e vrasjes. Agroneza ishte përkthyesi. Prokurorët thonë se nuk ishte asnjë proces verbal zyrtar të intervistës. Kjo çështje është konsideruar si hetim privat, por nuk duket të ketë ngarkesë apo përgjegjësi penale ndaj zyrtarëve të shtetit shqiptar. Thuhet se më pas, ish agenti i FBI-s ka udhëtuar në Shqipëri, ku është takuar sërish me kryeministrin Rama në Tiranë. Por fakti që ka pasur 5 takime ose mbi 5 takime të dyshimta midis kryeministrit dhe McGonigal e komplikon çështjen dhe jep një format përtej marrëdhënieve normale formale. Pra, jemi në kushtet kur përfshihet jo vetëm 2 zyrtar, po dhe një zyrtar i shërbimit informativ shqiptar, i cili bën atë rolin e ndërmjetësit midis kryeministrit dhe një agenti të FBI-s. Pra këto janë gjithçka përmendet në raport me Shqipërinë dhe zyrtarët shqiptar. I vetmi personi akuzuar në këtë dosje është vetëm zyrtari i lartë i FBI-s, McGonigal. Nuk ka asnjë akuz nga zyrtarët apo emrat e përmendur në këtë dosje që kanë takuar McGonigal. Implikimi vetëm që thuhet dhe që konsiderohet aferë korruptive në thonjza, është ajo e marrjes së një shume lekësh prej, këtij kryezbuluesi nga Agroneza. Në fakt, Agroneza vetë nuk është marrë i pandehur. Dhe nëse do të kishte, do të konsiderojë kjo aferë korruptive, minimumit, një korrupsion ka korrupsion aktiv dhe pasiv. Si ai që e merr dhe si ai që e jep ndëshkohen një lloj dhe vën bankun e të akuzuarve të dy një lloj. Skandali McGonigal ka sjell një impakt të fortë në skenën publike në Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëri. Në Shqipëri, fokusi qëndron tek lidhjet okulte në grupet e politikës. Nga dosjet hetimore, sot është bërë publike vetëm maja e icebergut. Ajo që dihet tashmë është fakti se McGonigal lidhjet i ka pasur të shumë fishta. Përpos raporteve me kryeministrin Edi Rama, ish agentit janë zbuluar përmes fotove publike edhe takime me sekretarin e përgjithshëm të PS Damian Gjiknuri dhe kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjitsi. Një prej fotove që troqi mjaft vëmendje nga udhëtimet e tij në Shqipëri është ajo me Henry Çenon dhe Fioralba Dizdarin, të dy funksionarë në Partinë Demokratike. Henry Çeno, sekretar për marrëdhëniet me jashtë në Selim Blu, ndërsa Dizdari, antar i Këshillit Kombëtar. Kjo e fundit në një reagim publik, ka sqaruar se fotoja e fiksuar 5 vite më parë ishte rastësore dhe është bërë me insistimin e McGonigal. Kjo foto është bërë me insistimin e tyre dhe pranuan pas një kompleks. Tavolinos ju shtuan zyrtar të Partisë Socialiste dhe ne nuk ndenjëm gjatë dhe u larguam. Ka qenë hera e parë dhe fundit që unë jam takuar me këtë njeri, ndryshe nga zyrtar të lartë të qeverisë Rama. Nëse analizon prejardhjen e Dizdarit,
Ajo rrjedh nga një familje tropojane nga fshati Shkëlzen. Në njëjti fshat e ka origjinën dhe Shefqet Dizdari, biznesmeni dhe avokati që rezulton ortak i McGonigal. Pra mes tyre ka lidhje fisnore. Pak më poshtë, do të zbërthejmë edhe interesat në biznes. Ajo që del nga analizimi i kontakteve është miqësia e ish agentit të FBI me dy krahët e politikës. Sot që flasim, çështja ka një karakter politik dhe asnjë impakt penal, të paktën për momentin. Në atë dokument, kur përmendet dhe emri i zotit Rama, flitet dhe për foto, përgjime dhe dokumentacion tjetër e cila lidhet drejt për drejt me hetimin e kësaj çështje, që mbështet akuzën. Por këto të dhëna nuk janë publikuar, qoftë në mediat ndërkombëtare, qoftë në mediat shqiptare. Pra që do të thotë që në momentin kur janë shqyrtuar nga gjykata, kanë pasur një lloj diskrecioni për të mos dalë në media të plota. Tashmë në SBA ka nisur një proces gjyqësor, i cili do të kalojë në disa faza. Në 23 janar, ish agenti i FBI-s u paraqit në sallën e gjyqit, ku pas kryerjes së dëshmisë nuk preferoi të fliste. Avokati i tij paralajmëroi për mediat amerikane se priten prova të tjera. The government said they're going to turn over discovery in the next few weeks, which we look forward to reviewing. You know, Charlie, as you all know, Charlie's had a long, distinguished career with the FBI. He's served in the United States for decades. This is obviously, you know, a distressing day for Mr. McGonigal and his family, but we'll review the evidence, so thanks very much. Be well. The DC case, you're going to try to put together? Would you like to say anything? McGonigal nuk ishte një agent i zakonshëm i FBI-s. Ai ishte funksionar mjaft i lartë dhe kjo bën këtë ngjarje ende më të ndjeshme për shtetin amerikan. Ai kishte drejtuar disa hetime të një rëndësie kombëtare. Teksa punonte në zyrat e FBI-s në Washington, ai ka luajtur një rol në hapjen e hetimit për kontaktet e fushatës së Donald Trump me Rusin. Aktualisht ne jemi në fazën e tretë të procesit federal. Faza e parë ka qenë me hetimin. Faza e dytë ka qenë me ngritjen e akuzës dhe me daljen për herë të parë të tij dhe me njohjen e akuzës përpara një gjykatësi federal. Juria e madhe ka vendosur me true bill, që do të thotë ka pranuar akt akuzën në të gjithë gjendjen që ndodhen dokumentat, por ka kërkuar që të mblidhen prova të tjera. Ajo letër ishte drejtuar jurisë madhe ku i tregohen evidencat e provës që ka mbledhur deri më tash agenti ose pritet të mbledhi. Ajo është një letër e cila tregon që juria e madhe pret të vinë çdo komunikim që kanë me të dyshuarin, tre qeverit dhe tërë personat e tjerë të nominuar në atë letër. Pasi kalon kjo fazë, e cila juria e madhe i mbledh dhe i përpunon të dhënat e saj, një magjistrat sakton një datë gjyqi. Tashmë dihet se ka së paku 6 vite që gjurmohet aktiviteti i tij në Shqipëri dhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Pra janë një numër i madh provash të cilat janë ende sekrete. Është bërë njëkohësisht dhe një profilizim i vet agentit të ngarkuar special McGonigal. Ka 4 element që kanë avantazhuar shumë hetimin dhe gjetjen e përgjegjësive të tij deri në momentin që flas. E para është njëri që dyshohet që merr në mënyrë të vazhdueshme lëndë narkotike, që luan lojra fati, është një njeri që ka pasur probleme edhe të shkeljes së kurorës, ka pasur edhe episode të mashtrimit ndaj personave të tjerë. Në fakt, një episod që zbulon këtë profilizim të tij, nxori në dritë dyshimet e para. Ishte dashur e tij zbuloi një çantë me para në banesë dhe aty filloi gjithçka. Justifikimi i parave të dyshimta ndaj saj ishte pikërisht fitimi i një basti. Sot, ish partneri e tij, Alison Guerrero, ka folur publikisht për udhëtimet e McGonigal në Shqipëri dhe kontaktet me kryeministrin e Shqipërisë. Profili i saj ka vënë pikpyetje dhe dëshminë e dhënë së fundi. Guerrero zbuloi përmes rrjeteve sociale se ajo ishte paguar për intervistat që kishte dhënë. Sensacioni i deklaratave të saj mund të ketë pasur interes ekonomik dhe dëshmit mund të vijnë në pikpyetje. Brenda FBI-s, ku McGonigal punoi për 22 vjet, ju besua për të drejtuar hetimin për shkelje që çoi në burgosjen, ekzekutimin ose zhdukjen e disa informatorëve të CIA-s në Kim.
Ai doli në pension dhe u largua nga FBI në vitin 2018 si agent special, i ngarkuar me kundërzbulimin në New York. Kundërzbulimi në FBI fokusohet në inteligjencën e huaj në tokën amerikane. Misioni është veçanërisht i rëndësishëm në New York, ku ndodhet selia e Kombeve të Bashkuara. Nëse analizon periudhën e krimeve të dyshuara të ish agentit, përkon me periudhën pak përpara daljes në pension të tij. Pra kjo tregon se McGonigal mund të jetë korruptuar pas kryerjes së testeve të fundit të poligrafit, të cilat supozohet se kryen çdo 5 vjet. Testi poligrafit është quajtur ndryshe makine së vërtetës. Ajo përdoret nga shërbimet inteligjente për të vërtetuar nëse një person po thotë vërtetën apo jo. Në Shqipëri shihet me interes të madh se si do të zhvillohen ngjarjet në sistemin e drejtësisë amerikane për shqiptarët e përmendur në dosje. Aktualisht asnjë prej personave të përmendur në akt akuz për sa i përket Shqipërisë, se aty flitet edhe për shumë vende të tjera të Ballkanit perëndimor, nuk është me cilësinë e person of interest, që do të thotë nuk është person në hetim, që ka dieni për rrethanat e hetimit ose që është e përfshirë për llogaritë të tjerëve në atë hetim dhe në atë çështje. Në rast se ka akuzë ndaj tyre, duhet patjetër të nisë një proces i rregullt ligjor dhe procesi i rregullt ligjor do të nënkuptojë edhe procedurat që nënkuptojnë mbajtjen e imunitetit diplomatik, përfaqësimin e këtyre personave nga shtetas të tjerë ose nga mbrojtës të tyre ligjor dhe mbi të gjitha duhet kuptojmë që ka dy mënyra thirrje. Mënyra e thirrjes së parë në rast se personi dyshohet për një akuzë, kjo mund të shfaqet gjatë procesit të discovery dhe mund të shtohet rrethi i personave të dyshuar dhe ka një mënyrë tjetër thirrje që mund të jetë thjesht si person që ka dieni, që mund të jetë ai që quhet rëndom dëshmitar. Të dhëna tregojnë se ish agenti FBI McGonigal kishte takuar përveç se në Shqipëri në zyrën e tij, edhe në Washington kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ky fakt është pranuar publikisht edhe nga Rama. Ai ka sqaruar se në takime kanë shkëmbyer analiza për influencën ruse në rajon. Në 5 mars 2018 i pandehuri McGonigal darkoi në Washington DC, ndër të tjera me personin A, kryeministrin e Shqipërisë dhe një ish agent special të FBI-s që punonte në një firmë ndërkombëtare shërbimesh profesionale. Ende nuk dihet se si do të procedohet me shqiptarët e përmendur në dosje. Nuk përjashtohet që me zbardhjen e provave të reja apo pas dëshmive që vijojnë, mund të ketë shqiptar me statusin e të pandehurit. Nëse do kishim persona shqiptar të akuzuar, do të ishin 2 akuza, korrupsion, aktiv dhe ndikimi paligjshëm. Aktualisht në akt akuz nuk përmendet absolutisht asnjëra prej këtyre çështjeve, por referohen thjesht si episode në ngarkim të agentit special të ngarkuar McGonigal, i cili është i akuzuar. Nëse në Shqipëri duhet të bëhet një hetim ose do të bëhet një hetim, të paktën nëse provohen akuza ndaj zotit McGonigal, unë mendoj që duhet bëhet një hetim për pjesën se sa ose si ndikohen zyrtarët huaj nga qeveria shqiptare dhe nëse ndikohen me para publike, që është e rëndësishme, apo kam metoda apo mënyrat e tyre private që nuk lidhen me sistemin e qeverisë, që këtë do jetë shumë e vështirë për të provuar. Ajo që dihet është se sot hetimet për çështjen janë shtrirë edhe në Shqipëri. Por cilat do të jenë veprimet e FBI-s në vendin tonë për të shkuar përtej atyre informacioneve që sot janë publike? Burime të ndryshme konfirmojnë se FBI tashmë ka zbarkuar edhe në Ballkan për të pyetur për detaje persona të përfshirë direkt ose indirekt në këtë ekuacion. Ka raportime se në Shqipëri janë intervistuar biznesmen të rëndësishëm. Jam në dieni që aktualisht në Shqipëri kanë ardhur 2 ose më shumë agent të FBI-s, të cilët po intervistojnë sidomos biznesmenët shqiptar, të cilët ai ka pasur kontakt në të kaluarën, dhe është një listë e gjatë e personave që është hartuar në bashkëpunim me disa informatorë të FBI-s. Gjatë gjithë kohës që ai është mbajtur në vëzhgim, ata kanë parë se kë ka takuar dhe tani ata po intervistohen. Prokurori federal ose agenti federal që është i ngarkuar tashmë me kryerjen e këtij hetimi mund t'i kërkojë autoriteteve shqiptare të verifikojnë çdo lëvizje të personave nëpërmjet tërë sistemit të drejtësisë në Shqipëri, duke paraqitur një letër porosi që të marrin vlerën e provës dhe mbase në atë rast sistemi ynë i drejtësisë do implikohet, po themi, në këtë hetim nëpërmjet letër porosisë, duke kërkuar verifikimin e hyrje-daljeve të personit.
Të dhënat tregojnë se udhëtimet e McGonigal në Shqipëri nuk paguheshin nga i vet, por as nga FBI. Po kush ka paguar për udhëtimet e tij në Shqipëri dhe Ballkan? Në 21 nëntor 2017, i pandeuri McGonigal ka udhëtuar me avion nga Shqipëria në Austri dhe më pas është kthyer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As McGonigal dhe as FBI nuk e paguan strehimin e McGonigal gjatë kohës që ai ishte në Shqipëri. Ky proces do të marrë kohë, në mënyrë që të kalojë në të gjitha etapat e drejtësisë amerikane. Kërkohet verifikimi plot i personave dhe lëvizjeve të tyre jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të përmendura. Kjo do të zjazë, do të marrë kohë, sepse ka të bëjë me njësër veprimesh që duhen kryer nga ana e agjentëve special edhe në Ballkanin Perëndimor, duke marrë dhe intervistuar persona që ka pasur kontakt ky agjent i akuzuar, emaile e dëshmi të tjera që mund t'i jepen, biseda të ndryshme që janë bërë, çfarë interesi ka pasur, kush ka qenë roli i tij në Shqipëri. Nuk përjashtojmë faktin që mund të ketë paditje për persona të tjerë. Është e papërcaktuar fiks se sa mund të zgjasë një proces i tillë, po do duhen paktën edhe 2-3 muaj të tjerë për të vajtur ke procesi i mesëm që thamë që është Discovery. New York Times, gazeta prestigjioze amerikane, shkroi këto ditë një artikull të gjatë, ku trajtonte se si çështja e madhe në Amerikë lidhet me një vend të vogël si Shqipëria. Gatishmëria e zotit McGonigal për të takuar me kreun e shtetit në Shqipëri, një vend që ka një prani diplomatike amerikane, sugjeron se ai nuk po mbante të fshehtë përfshirjen e tij atje nga kolegët, thanë ish zyrtarët. Ai gjithashtu përdori FBI-n, adresa e-maili dhe telefoni për çështje që lidhen me Shqipërinë, tha një person me njohuri në hetim. Emri shqiptaro-amerikanit Agron Nezaj përmendet disa herë sikurse në akt akuz edhe në artikullin e New York Times, megjithëse thuhet se ende nuk ka një akuzë për të, apo që të ketë kryer shkelje. Çështja ka bërë bujë në mediat ndërkombëtare, jo vetëm në SBA, por edhe në Evropë. Media gjermane Bild i kushtoi një shkrim dosjes McGonigal, duke ngritur rije dyshimi se shpallja e Berishës non grata ishte rezultati i lobimit të kryeministrit Rama përmes agentit të FBI. Por çuditërisht, shkrimi u hoq nga Bild vetëm një orë pas publikimit. Partia Demokratike në Shqipëri ka kërkuar hetimin nga SPAK të kësaj çështje. Ata kanë dërguar një padi pranë këtij institucioni. Inside Story pyeti zëdhënësen e këtij institucioni në lidhje me vijimin e timeve për çështjen McGonigal, ku janë përfshirë ndër të tjerë shtetas shqiptar apo edhe shqiptar me shtetësi amerikane. Por nuk kemi marrë asnjë përgjigje deri në transmetimin e këtij dokumentari. Çështja McGonigal zbulon ndërthurjen e interesave mes politikës dhe biznesit. Pas çdo historie të dyshuar korrupsioni, fshihen interesa të mëdha. Ajo që duhet të shqetësoj sot dhe duhet të hetuar është fakti nëse ish agenti dhe biznesmenët shqiptar që fliten për lidhje me të kanë përfituar fonde publike në mënyrë të jashtëligjshme. Një nga protagonistët kryesor të dosjes amerikane kundër ish agentit të FBI të arrestuar në SBA është Agron Nezaj. Biznesmeni shqiptaro-amerikan me origjinë nga Tropoja përmendet në akt akuz si personi A. Në fakt, ai nuk është akuzuar për asnjë vepër penale, të paktën deri tani. Siç është bërë publike edhe përmes akt akuzës, ai ka paguar agentit të FBI $225,000. Referuar deklarimeve të McGonigal, parat janë dhënë në formë UAE. Ky personazh kontrovers ka qenë një orë në qarqet e së djathtës, siç sqaruam pak më lart. Nëse i referohemi regjistrit zyrtar pranë qendrës kombëtare të biznesit, prej vitit 2019, ai rezulton ortak në një studi ligjore. Bëhet fjalë për Law Office and Investigation e themeluar nga Shefqet Dizdari në vitin 2007. Sipas ekstraktit historik, fillimisht kapitali i kësaj studio ka qenë 1 milion lek. Më pas, është bërë shtimi i kapitalit duke shkuar në 8 milion lek. Kundërzbuluesi amerikan, Agron Nezaj, Shefqet Dizdari kanë një shoqëri të përbashkët ku ky ka 25% të aksioneve vet, zbuluesi i FBI-s, Agron Nezaj ka këto. Pra marrëdhëniet e tyre janë dhe të tilla marrëdhënie biznesi që ata në biznes edhe futen, edhe me hua, edhe me dhenje, edhe me marrje e tjera. Pra janë ortak dhe ortakët çdo gjë bëjnë edhe të japin hua e tjera.
Në 21 shkurt të vitit 2019, Shefqet Dizdari transferon 25% të kuotave të McGonigal. Të njëjtën sasi të kuotave transferon edhe në favor të Agronezës dhe të Mark Thomas Rossini. Edhe ky i fundit, një ish agent i FBI dhe mik i McGonigal. Ditën që është bërë aksioner i zyrës avokatore në Tiranë, McGonigal është emëruar edhe administrator i kompanisë. Në fakt, drejtimin de facto e ka pasur Shefqet Dizdari. Ajo që bie në sy në gjithë televizje është fakti se si Dizdari i shiti kuotat e tij me nga $1 amerikan. Aktiviteti i kësaj studie ligjore pas ndarjes së kuotave nuk zgjati shumë. Vetëm disa muaj më pas, konkretisht në 24 nëntor 2019, u bë pezullimi i aktivitetit. Inside Story ka kontaktuar me Dizdarin për të sqaruar rrethanet e bashkëpunimit me dy ish agentët e FBI dhe me Agronezën, por nuk kemi marrë asnjë përgjigje deri në transmetimin e këtij dokumentari. Po kush është Shefqet Dizdari? Ashtu si ortaku i tij Neza, edhe ky i fundit është me origjinë nga Tropoja. Shpesh, ai është përfolur për lidhjet e fuqishme politike, kryesisht në kampin e së djathtës. Shefqet Dizdari është futur në lojë nga Sali Berisha dhe përjedhoi ai, domethënë Sali Berisha, jo vetëm ja miratoi, domethënë në atë kohë u miratua shoqëria, por i dha Shefqet Dizdarit koncesionet e naftës. Dizdari njihet po ashtu për lidhjen e fuqishme në botën e biznesit. Dikur ai ka qenë ortak me biznesmenin kontrovers Aydin Sejdia, të cilin e ka përfaqësuar edhe si avokat. Më pas Dizdari i fut biznesit të hidrokarbureve, po zotëron një prej kontratave më të rëndësishme koncesionare. Këtu mendohet se mund të jenë edhe interesat e bashkimit me studion ligjore dhe ish agentin e FBI dhe Agronezën. Por ky personazh i njohur është futur në biznesin e madh të hidrokarbureve shumë vite më parë, kur në pushtet ishte qeveria Berisha. Madje kompania që i drejton ka marrë në shfrytëzim një prej zonave më të rëndësishme naftmbajtëse që në vitin 2010. Në 22 nëntor të atij viti, u themelua shoqëria aksionere Transoil Group AG, me administrator Shefqet Dizdarin. Kjo shoqëri ka ndryshuar emrin plot 4 herë dhe sot rezulton në QGB si Terra Oil Swiss. Administratori i shoqërisë është pikërisht Shefqet Dizdari. Kompania është operatori për zhvillimin e marrëveshjes hidrokarbure të datës 3 dhjetor 2008 për vendburimin e Visokës në Mallakastër. Pra një marrëveshje e lidhur në mandatin e parë të qeverisë Berisha. Është Sali Berisha me vendim të tij, me nismën e tij, me orientimin edhe me vendosmërinë e tij, që Shefqet Dizdari të marrë burimet e naftës të Visokës janë, domethënë, burimet jashtëzakonshme për Shqipërinë dhe për kombin shqiptar. Zotëruese e kompanisë është Terra Oil Swiss AG me selinë Zvicër. Në shoqërinë mëm, Shefqet Dizdari zotëron 31.4% të kapitalit. Peter Krempin, shtetas gjerman, zotëron 31.4%, ndërsa 37.2% e kapitalit zotërohet nga persona të paidentifikuar. Kjo bën edhe më të qartë pse opozita nuk përmend ortakërinë e Agronezës me avokatin e njohur Dizdari. Kontrata koncesionare e hidrokarbureve që zotëron kompania e tij daton pikërisht nga koha e qeverisë Berisha. Terra Oil Swiss ka tërhequr vëmendjen për sigurimin e një kontrate për 3 vendburime nafte në vitin 2018, përkatësisht në Amonic, Cakran Mollaj dhe Gorisht Kocul. Në fakt, edhe në këtë rast nuk përmendet asgjë nga opozita. Fjala është për vendburime që më herët kanë qenë me koncesion në kompani të tjera, po janë ndërprer kontratat për mos përmbushjen e kushteve. Mes kompanive që kishin në shfrytëzim vendburimet, ishte edhe Stream Oil, e drejtuar nga shtetasi Arjan Tartari, një biznesmen i përfolur fort për lidhjet me të djathtën. Hetimi i koncesioneve mendoj është më i thjeshtë për prokurorin shqiptare, në mënyrë që të arrijë nëse ka problematika në mënyrën e dhënies tyre, personat të cilët e kanë marrë ose kompania e cila e ka marrë këtë koncesion, i ka pasur të gjithë mundësitë dhe kapacitetet e duhura, ka ushtruar ndikim palishëm në Shqipëri për të marrë këtë koncesion. Tani do të zbërthejmë të tjera interesa ekonomike që përmenden për rastin McGonigal. Thelbi të gjithë akuzave të politikës janë akuzat për interferimin e oligarkëve rus. Emri kryesor që përmendet kryesisht nga opozita është ai Oleg Deripaska, një personazh i njohur për lidhjet me presidentin rus Vladimir Putin. Deripaska është mes biznesmenëve të sankcionuar nga SBA që në vitin 2018. Ai ishte në listën e sanksioneve të Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Evropian prej vitit 2022, kur nisi lufta në Ukrainë.
Emri i tij lidhet me kompaninë Trema Engineering 2 dhe Starbug, të dyja përfituese të tenderave publik. Por cila është lidhja që bëhet me oligarkun rus? Trema Engineering 2 është themeluar në 9 gusht 2001 me ortak Ilir Trebickën. Në dhjetor të 2007, vlera e kapitalit të kësaj kompanie u rrit nga 52 milion në 306 milion lek. Në prill të 2008, kompanisë i shtoi dhe ortaku Starbug SE, duke marrë 51% të kapitalit. Më pas, në vitin 2020, kalon 100% në pronësi të Starbug AG. Fjala është për një prej kompanive më të mëdha austriake me kapital 12 milion euro. Sipas ekstraktit historik, mes aksionerëve të shoqërisë, rezulton pikërisht edhe oligarku rus Oleg Deripaska. Ai zotëron 25.9% të kapitalit të Starbug AG, ortak i vetëm i shoqërisë Trema Engineering 2. Ortak të tjerë janë Hans Peter Hasselsteiner me 28.34% të kapitalit të Starbug, Clemens Peter Hasselsteiner, sërish shtetas austriak me 28.34% të kapitalit të shoqërisë. Në 7 dhjetor të vitit 2022, kompania me shumicë aksionerësh shtetas austriak njoftoi vendimin për ngrirjen e aksioneve të oligarkut rus. Starbug hoqi Oleg Deripaskën nga regjistri përfituesve fundor në prill si rezultat i sanksioneve të Bashkimit Evropian, duke pëzulluar të gjithë të drejtat si aksioner. Sanksionet jo vetëm ngrin të gjitha të drejtat pronësore, duke përfshirë të drejtën për të disponuar apo marrë dividend, por gjithashtu ndalojnë ushtrimin e çdo të drejta e vendimarrje. Referuar të dhënave që bëjmë fjalë për transaksionet nga thesari, kompania Trema Engineering 2, vetëm përgjatë viteve 2019-2023, ka arkëtuar plot 883 milion lek, ose thëndryshe, rreth 7 milion euro. Subjekti rezulton fituesi 35 kontratave publike gjatë këtyre viteve, por kontratat janë përfituar para vendosjes së sanksioneve ndaj oligarkut rus. Praktikisht oligarku rus Deripaska nuk ka akses në paratë e përfituara. Si zbuluam, vendimi i kompanisë austriake Starbug që zotëron Tremën nuk i njeh asnjë akses dhe përfitim shtetasit rus të sanksionuar. Vetë kjo kompani me shumicë aksionerësh austriak ka përfituar në 4 vitet e fundit 73 kontrata publike me një vlerë totale prej 2.4 miliard lekësh, thëndryshe rreth 20 milion euro. Pikërisht, këtu janë fokusuar edhe akuzat sot në çështjen me Gonigal. Është detyrë e prokurorisë më pas që të provoj ku kanë shkuar parat, kush është përfituesi fundor, kush janë këta ortak, cilët me anë të bizneseve apo me anë të kompanive që mund të jenë dhe guas, kanë ardhur në Shqipëri dhe kanë kryer veprime, sepse edhe për raste të tjera kemi pasur të njëjtin diskutim ku kompani fantazëm kanë ardhur ose të bëjnë pastrim parash ose të përfitojnë në mënyrë të palishme nëpërmjet fondeve publike. Ishagjendi Fobi është arrestuar pasi dyshohet se ka marrë rishfet për të hequr oligarkun rus nga lista e të sanksionuarve. Por siç sqaruam, përmes 2 akt padive ndaj tij, çështja për Deripaskën nuk ka asnjë lidhje me udhimet në Shqipëri së bashku me shtetasin Agroneza. Madje kompanitë Trema dhe Starbug rezultojnë fituese të kontratave publike në Shqipëri, në vlerë 10 milion euro gjatë qeverisjes së Berishës. Por askush nga opozita nuk flet për ato kontrata, duke bërë një selektim vetëm për kontratat e viteve të fundit. Referuar të dhënave nga regjistri i kompanive, Trema deklaron plot 4.7 miliard lek xhiro në vitet 2010-2013 gjatë qeverisjes së Berishës, thëndryshe rreth 40 milion euro. Ndërkohë kompania Starbug në vitet 2010-2013 rezulton se ka arkëtuar plot 535 milion lek nga kontratat e realizuara, ose thëndryshe rreth 5 milion euro. Pra vetëm gjatë tyre 3 viteve, 2 kompanit kanë pasur arkëtime në Shqipëri në vlerën e rreth 45 milion eurove. Të gjitha këto janë në harkun kohor 2005-2013. Këtu është domethënë kulmi i veprimtarisë tyre. Kompania Trema rezulton aksionere me 33% të kuotave dhe në koncesionin e hidrocentralit të Shushicës. Pra mes përfituesve fundor, deri në prill të vitit 2022, ishte edhe oligarku rus Deripaska. Pas bllokimit të aksioneve të tij nga kompania mëm Starbug, ai sot nuk gëzon të drejta përfitimi dividendi. Pavarësisht statusit të bllokimit, sot, në fakt kompania e lidhur me të, rezulton zotruese në minorancë e ecit të Shushicës. Koncencioni i Shushicës përmendet fort sot, teksa ka plasur çështja me Gonigal. Por rezulton se në fakt, fituesi është pallur në janar të vitit 2017, disa muaj para se ish agjenti të udhëtonte në Shqipëri dhe të takonte kryeministrin e vendit.
Ky investigim zbulon se interferimi i kompanive të lidhura me oligark rus ka qenë prezent në Shqipëri ndër vite. Nuk kemi të bëjmë me një zbulim të ri, por me një çështje që sot përforcohet me rastin McGonigal. Ajo që bën përshtypje është selektiviteti dhe qëndrimi me dy standarde i kampeve të politikës. Është e qartë se timi i parë në SBA, që lidhet me Oleg Deripaskën, nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë, pavarësisht amplifikimit publik dhe të dhënave për kontratat publike këtu. Çështja e vetme që lidhet me shtetas shqiptar është ajo e përfitimit të $225.000 nga shteta si Agroneza. Si ish agenti dhe ky person kanë deklaruar se parat u dhanë në formën e borxhit. Deri ku shkon kjo çështje dhe a ka implikime shtetërore për lobime të caktuara? Kjo mbetet për t'u zbuluar. Historia sapo ka nisur.